Kjo është situata një ditë pas vendimit të Komitetit të Ekspertëve për të mos lejuar grumbullimin e më shumë se 10 personave në ambiente të hapura dhe të mbyllura. Nga një vëzhgim i thjeshtë në Tiranë, duket qartë që më problematike është gjendja në urbane. Mëngjeseve me vështirësi mbyllen dhe dyert e tyre. Ankesat janë të shumta. Udhëtarët pohojnë se jo vetëm që nuk ruhet distanca, por ka edhe probleme me higjienën. Mëngjeset andaj nga shkoza janë shumë të ngarkuara. Situata në urban është shumë alarmante, ka shumë njerëz. Aty jam shumë se 100 vetëm. Ne kur i pamë hiri, i pamë edhe ndenjset, i pamë me shirit. Një me shirit, një pa shirit. Tani nuk flitet për ndenjse, aty palasën si sardele. Asë një loj, njëri nuk vjen në autobus, shos një gjenja. Asë pastruar, asë dizvektuar, asë gjansë. Qytetarët thonë se nuk janë dakord me mbylljen e transportit publik, por të mbikëqyret. Për urbanët të jenë sa më të shpesh, e jo të mbyllje. Si a më mirë është që të marin masa, sepse mbyllja është një gjë shumë e keqe. Edhe jashtë shkollave, grumbullimet nuk mungojnë. Me rikthimin e nxënësve në klasa, u raportua se do të kishte efektiv policie në çdo shkollë, për të monitoruar masat, por sot të tillë nuk shihen. Duket se jashtë vëmendjes së kontrolleve për zbatimin e masave janë lënë edhe lokalet. Në shumë raste, tavolinat nuk janë vendosur në distancën e 1.5 metrave. Pa përgjeshmëri e qytetarve, por edhe mos funksionimi kontrolleve, vërehet edhe për para institucioneve shtetërore. Në radhë për një shërbim ose për një vërtetim, këta persona qëndrojnë pa marë parasysh rrezikun e infeksionit.